Kopja e Ariut, vardhe. Edhe kjo një sfidë e re, garusit futen në trampolin dhe duhet të kërcejnë sa më lart për t'i kapur Arit, janë të varur lart. Brenda një kërcimit lejohet vetëm një kapje, ndërsa gjithsejt i keni 10 piki ka kjo loj, gjithsejt është kjo loj 2 minuta. Dhe më thonë, brenda 2 minuta, shohim se cili po kap Arin më shumë. Jemi gati për gartë, paret janë kuq e zi. Bravo. Jo, e kapën. Shkojmë deri te studio 2. Doja kapja Arinit. Në studio 2, shohim se cili do të jenë garuesi i parë. Kush do të futet i pari në trampolin? Çfarë bëj? Goldi i pari. 2 minuta në dispozicion. Ndërsa... A më nëshme patike, gollë? Të presim vetëm numërin e së prafë. Ashtë patiket, se vëllet për të fy koma kështë. Filon edhe countdowni, bën u gati. Ka mu, heki. Jo, a. Luja, po filon. Heki patiket, ma let e ki shumë, gollë. 5, 4, 3, kapisht telefon. 2, 1. Filon koha për Goldin dhe ekipin e ti. Dhe ka pariun e par Goldi. A, dhe shpak, dhe shpak, dhe shpak. Edhe të dytin. Pra. Qërë ishtë anë qesh, Goldi ki ma ofër. Ty arin një të vegjil për Goldin dhe rritani. 1 minutë e 40 sekonda, Goldi vardon të kërcej. Jump, jump. We'll make daddy make it up, jump, jump. Daddy make him make it up, jump, jump. Edhe jer, edhe jer. Vardon të kërcej Goldi, 1 minutë e 20 sekonda. Keni mundësi dhe të ndroheni. Goldi, përqëndrohë më shumë. Shumë afër që da kap Arushin e tretë, Goldi. Ka nevoj për përkrajën e juaj, publiku. Goldi, Goldi, Goldi. Shumë afër. Minuta e fundit për Goldin. Androhëm, Goldi. Goldi, Albatriti. Pasi Albatriti. Në këtë loj, Feriti do t'i kap të gjitha rushët. Futet tani në skenë Albatriti. 45 sekonda për Albatritin. Është shumë afër, mirë po. Në të njëjtën kohë shumë larkë. Dalë, shumë, këtë. 35 sekunda dhe në fund. Tani Goldi ka kapur të tretin. Bravo Goldi. E kapur të katërtin Goldi. Fenomenal, 20 sekunda dhe fundit. Qërë Gold, Gold, Gold. Shkjën djohë, që djohë? Po e vreni se si lëvizin arushët nëse kap njërin tretë tjerë bjën më poshtë. Gold, qërë të bjën? 10, 9, 8. 3, merhez, merhez, gajde. Hajde, jepi stash, serë pusht. Dhe 4 arin për Goldin. Bravo, Goldi. Gjithsejt 4 arusha për ekipin ku që zi. Ja. Tani, ta presim dhe e gjatën. 4 arin për Goldin, pra. Ti vendosim arin tjerë. Kur e ngrej, kjoja e hypin alt, edhe mo, kur, të adihova. Vesh 5 vjetë ma pak t'i kësha posë, kësha... E, tani do t'a shojnë Feritin në stilin e ti. Kjerë. Kofra më dukët. Katër copa i më kofilë shumë. 5? Kofra. A dhe t'i qëtë. Pra, t'a shojnë tani Feritin futët në trampolin. Vetëm të presim edhe numrimin së prapëthi. Luja po filon për... Kujdeset, kujdeset. Rezek. 2. E, fillon koha dhe për Feritin. Ferit tani nga dalë, nuk e nevoj të ngutesh. Futet besimi, Feritin nuk... Ja, ja, pindimojnë, arë. Ferit, provo njëherë, Ferit. Po, është... Kujdes. Kur të lëshona poshtë, frigohem se kjo. Të mbanë, të mbanë, mosë mërzit. Nuk ka kërcin trampolin. A pëlqoni! 3, 2... Koha ka filluar. Gati duloja, edhe 1 minutë e 20 sekunda. Koha ka filluar që 25 sekunda e në kohë. Ka filluar.
Vazhdoj kërcimin, Ferit. Nuk je nevojë të kërcesh shumë. Publiku pak për kraje. Feriti! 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 Më se mbojnë. Ja, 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 do të mbojnë që më s'po përlëndona. Regullat të lojës. Besim, besim, regullat të lojës. Shumë ma fërë e ka Feriti që di ka, pa të arushët aty. E kap të parin Feriti, bravo Ferit! Edhe 1 minutë e 3 sekunda. 1 minutë e 3 sekunda për Feritin, duhet i kap edhe 3 të tjerë për të barazuar me Goldin. Besim! Në letë e kishte pos me sigurin parket. Po, në parket pos, e këtu zgute me rapu. 4 sekunda e kam betur Feritit. Ajde Ferit, guxim! Bravo Ferit! Zguzaj! E kap edhe të dytin Feriti! Ajde besim, provoj e ti! Duhet qashtë të mërë duhet! Edhe 30 sekunda për ekipin e legendave. 25 sekunda, Feriti edhe 2 arusha duhet i kap. Në skaj atje, Ferit! Ja, dha, kërkun! Shumë ofër i karin! 13 sekunda dhe në fund, Ferit! Kujdes! Ja, bal, ma mira! Ja, se moj më lëndu! Mira, mira, ja, vishka! Ja, ja! Qa, qa, vish pak, ja, ja! Përfundaj edhe kjo sfit! Êshtë dashur ndoshta lezja. Po, edhe unë mëj me kësi veç me dhe. Qo një muzika në në ju. Vetë pikë për ekipin e kuqe zërë. Bravo, Goldi. Bravo, je thashe me që këtë me këtu, këtë më breju. Pra, Feriti arriti ti ka vetëm dë arinë. Nërsa Goldi 4. Kur bi posh, mojë mojë mi lëndur një. Ja, posh, që shreva dhe nga. Tani, hera e parë që ekipi Kuqezi është në e përsi. Fitoj ekipi Kuqezi dhe të pikë në të parë. Pra, rezultati është në e përsi. Kaloj ekipi Kuqezi 70 me 65. Dhe të pikë të kësoj sfide, i fitoj Goldi edhe kaloj ekipin e vetë në e përsi.